të dashur bashkëdhëtar. Çdo herë kur Kosova ka pasur nevojë, ju keni qenë pranë saj. Dashuria juaj për Kosovën nuk pati kushte. Madje edhe kur nuk ju kanë përfillur. Për shembull, duke u bërë investimin në Kosovë të pamundur, apo votimin nga jashtë gati të pamundur. Ju gjithnjë keni vazhduar të shtyr nga ideali për një kombë të bashkuar e të lirë, për një shtet zhvillimor e të dinjitetshëm. Remitancët tuaja nuk janë ndalur dhe janë shtuar. Është pikrisht kjo mbështetje jashtëzakonshme e secilit prej jush, që po e shtyn qeverinë tonë të vazhdojë ndryshimet rrënjësore pavarësisht sfidave politike, ekonomike dhe tashmë edhe shëndetësore në vend. 21 vjet pas luftës së fundit në Kosovë, vazhdojmë të kemi ngjecje të mëdha në sistemin shëndetësor i cili ngelet i dobët. Vetëm fal kujdesit të shtuar dhe masave preventive të udhëzuara nga organizata botërore e shëndetësisë, si dhe angazhimit maksimal të stafit shëndetësor, qeveria jonë arriti të parandaloj një tragedi potenciale si kur e kemi parë në vendet e rajonit. Fondin rezervë të paraparë vetëm për raste urgjente e kemi gjetur të zbrazëm, teksa deficitit tregtar është rritur e prodhimi vendor është i ulët. Në këtë kohë, kur shtetet po izolohen si mas mbrojtëse kundër pandemisë së COVID-19, e ardhmja afër të Kosovës është e pasigurt e me mungesat të shumta. Së bashku me stafin mjekësor në vijën e parë të frontit po e bëjmë të pamundurën që ta menaxhojmë për hapjen e virusit korona. Mirë po, na duhet edhe ndihma juaj. Të dashur bashkëdhëtar, duke e pasur parasysh gjendjen e të cilën ndodhet vendi ynë, ju bëj thirrje që edhe këtë herë të bëheni pjesë e solidaritetit. Ndoshta më shumë se kurdo herë më parë, dhe të na ndihmoni në luftën kundër COVID-19. E kemi parasysh që pandemia ju ka prekur edhe juve në mërgat, e edhe të afërmit tuaj në Kosovë. Mirë po, si gjithnjë, kur kemi qëndruar së bashku, edhe këtë herë do t'ja dalim së bashku. Qeveria jonë ka hapur një gjirëllogari të posaçme dedikuar menaxhimit të pandemisë, ku të gjitha mjetet do të shkojnë në mbështetjen e të gjitha aktiviteteve të ministrive të cilët ka nevojë financiare shtesë për ta zvogluar ndikimin e pandemisë në sektorin e caktuar. Në këtë gjirëllogari do të derdhen edhe mjetet e buxhetit të Kosovës, edhe grantet e vendeve miqe, edhe kredit ndërkombëtare të cilët jemi duke i aranxhuar. Ne kemi eliminuar shpenzimet e luksit dhe keqpërdorimin e parasë publike. Dhe për secilën euro të shpenzuar, unë si kryeministri i qeverisë në detyrë ju siguroj transparencë maksimale. Ju faleminderit përzemërsisht për mbështetjen. Së bashku për ruajtjen dhe mbrojtjen e popullsisë, së bashku në solidaritet kombëtar dhe njerëzor.